Shatifisht në Lesh kaloi një situatë vështirë mbrëmjen e së mërkurës, si pasoj rreshjeve të dendura të shiut që përfshin rajonin. Në Zadrim pati probleme të shumta, ndërsa përrenjt malor dhe kanali i ujrave të larta dolën nga shtrati duke sjell përmbytje të rrugëve dhe tokave bujqësore. Po ashtu, u rrezikuan edhe disa banesa. Uja arriti në disa centimetra duke bllokuar lëvizje në drejtim të fshatit Fisht, e po ashtu, disa banesa u rrethuan nga uji, si dhe vërshimi i përrojt u dëmtua një ur. Banorët thonë se një përmbytje e tillë nuk ishte parë prej dekadash në Fisht dhe kjo ka ardhur si shkak i intensitetit të lartë të rreshjeve në një har kohor mjaft të shkurtër. Rrebesh më i madh më herë. U përpoqa me nal se un kam pa një pajisje time me një pompë me nxjerr ujin edhe mbrendshme, po arriti uji me kalu përmi tabe, të dhëtë me gjithë se e kam bërë 2 metra tabe, arriti uji i kanalit, pra një vërshim jërë zakonqim. E një kohë shumë shkurt periudë, ku gjo një 2 orë me të rezi, e boni tonë këtë rënem uji, të? Ka bërë dame të më zonë. Kjo ka lidhje me drinin, po pastru drini, se gjithmonë në drinja pastru me draga që janë kena ta. Po pastru drini edhe kanali, shkon një. Kanë ro as shumë milimetra shi edhe as shumë dam, dërsa kina pështu me krejnë është mirë, por blektorin, baja kina i ka ta nume, ka prish shumë zjana, po nëjnë është noshë edhe do i kalujmë. Në teren bëriton strukturat e bashkis Lesh dhe shërbimi zjarfikës, të cilët arritën të shmangin deportimin e ujit në banesa, uji nisi të tërhiqe dhe gjendja u normalizua pas përfundimit të rreshjeve, por duke lënë pas dëmet konsiderueshme për disa familje në Fisht.